Thot Muhamedi alayhis salam, thot dua të tregoj dhe njerës, kam ju mësu për dhe njerës, të cilët ditën e kiametit, nga ometi im, kanë me arë me punë të mira, sa kodra e tihames e bardë, që anë shumë kodre madhe, minë për thot Allahu Azza wa Jall, kam i bo veprat e tire, hëbë e në mënëthura, hi dhe pluhur. Të u bënë, Allahu qofti i kënaqur me ta, shikoni, si kanë qenë të interesuar shokët më sënëm, që me ditë minë njerë se ku shenë këtë njerëzi? Thot, e dërguri Allahot, apo në të regonë për ta, ku shenë ta? Në i të regonë cilësit e tire, që mos jemi prej tire? Thot, këta janë nga vëllëzërit e juaj, janë nga lëkura juaj, falin namaz natës si kurse edhe ju falni. Mirë po thot, kur t'jenë vetëmi, kur t'jenë vetë, i shkelin dispozitat Allahot Azza wa Jall. Ska mundësi që njeri të jeti mirë vetëm kur t'jetë para njerëzve, apo vetëm kur t'a keqë shfaqjen para njerëzve. Nëse donë, vërtet me ditë vetën a je i sinqertë, dhe veprën a e ke për hirë të Allahot Azza wa Jall, dhe a e ke të pranuar të Allahot Azza wa Jall, edhe kur t'jesh vetë, duhesh ta kish frikë Allahun Azza wa Jall. Edhe kur t'jesh vetë, ta kesh atë sinceritet, atë për ullje, dhe Allahut Azza wa Jall, ashtu edhe kur t'jesh para njerëzve. Nëse këtë nuk e kena arrit, atëherë vepra tona s'kanë mundësi më konë të plota, bile janë të refuzuar atë Allahut Azza wa Jall. Thotë Rabi ibn Khaytham, Allah më shëroft, të dine se veprat të cilat i keni fshe para njerëzve, që njerëzit nuk i din, të dine se të Allah Azza wa Jall janë të regjistruara. Allahu Azza wa Jall të gjitha i din, të të merni ilaqet për këto vepra, të të e dini se cilët janë ilaqet e këtire veprave, pëndoni Allahut Azza wa Jall edhe bani veprat vetëm për hirtë Allahot Azza wa Jall. Nësë Allah në ka sëpërvu, sa është vërtet që njeri, kur tjetë në kolektiv, kur tjetë në mas, kur tjetë para njerëzve, qashtu, ka mundësi që edhe nefësi me nëzit, më bu me i sinqertë, më rujtë prej shumë seneve të këqia, bile dhe me bu punë shumë të mëlloja, shumë të mira, mirë po, kur të vetë mohët, i shkel dispozitat Allahot Azza wa Jall, që kjo një rëzik i madhë, që kanë dodhë në kohën e Muhammedit a.s. që e lavdrojnë një prej shokve të ti, i cili ka bo luft, ka bo gjihad, thotë më sënam, kjo e thotë ka me qenë në zjarë të gjehnemit, në udhu billah, të luftu me shok të pengamerit, sallallahu aleyhi wasallam, edhe për cilën se si ka me qenë fundi i ti, sa që duke e për cilë, plagosit me një betej, edhe s'munet me durua e mbit vetën e ti. Dhe kjo, që e dëshmon për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem, pranë vetëmi, para njerëz vërshit, është tiri mirë, i devaqëm mirë për kur është vetëmue, i ka shkel dispozitat Allah të zogjel. Ska mundësi që a njerë të jeti sinqertë në punët e ti, në veprat e ti, për deri sa frigën Allah të zogjel, nuk e ka edhe kur tjetë vetëmas, edhe kur tjetë para njerëzve.